filluar tashmë nga lëvizave vendosje dyta brenda pak ditësh? Realisht që mund t'i paraprin një fushate, fushata nuk do me thonë... Fushate do qoftë, jo vetëm para zgjedhore. Jo do me zdojnë me qenë para zgjedhore, mund t'jetë një fushat në antë të cilës vetë vendosja të shiren me tregu një distancim edhe një herë prej asaj se qëfar ka ndohë, ose prej politikën, po, me polarizu shush një ne dhe ata. Nëse shojmë këtë video dhe videot e ma hershme që vetë vendosja i ka postu në këtë linjë, unë mendoj që në kuadrë të idesë të tyre propagandistike partijake, mendoj që në kuadrë të kësaj është legjitime në kuptimin që partia politike ka drejt të promovoj edhe ide me qëllim e dëmtu kundërshtarin, pra me bo kundër fushat për dikën. Nëse i shojmë këto video në përmbajtje, brenda saj, e keni edhe kundër fushatën edhe fushatën në të njëjtën kohë të realizume. Janë tipike video të rrjeteve sociale për nga formatin, nëse e shini, nuk janë pozon horizontale për televizor, por janë të marume për rrjete sociale, me idejnë që aty kanë impakt më shumë dhe shpërndarje më shumë. Më shumë e shosi mobilizim të përkrasve të vetë, se sa si tendencë për të shtri atë loj të propagandës dhe të grupe tjera shushnore që nuk e përkrajnë vetë vendosjen. Kjo për faktin se po e zonë, na kemi pas shembuj të rajunit ku këtë loj propagandë ose të ngjashme e kanë bo vetë kryeministrat, vetë presidentët dhe zyrtarët shtetërorë. Në këtë rast po vjen nga një parti politike dhe me që po vjen nga një parti politike nëse nismi për faktit që me djumë është mesajë, na e kuptojmë kënë vështrimin e tyre ose një qytetar i zakon shumë i Kosovës dhe duhet a kuptën të kënë vështrimin politik të partis që në këtë rast ka qëllu në pushtet. Qka është risia të këto videoje? Risia të këto videoje që ndërën të fakti që më herët në partit tona politike nuk është se kemi pas një quje fushat të tilë të cilën e kam për qëllim qoftë me mobilizu elektoratin e vetë ose përkrasit e vetë ose qoftë për me delegjitimu kundërshtarin me anë të këtyre videove. Mendoj që kjo është në një fazë tretë komunikimit politik të na. Kjo fazë e re sigurisht është ma ashpër edhe ma polarizuese, sepse nesër mas nesër mund të presim edhe video prej partive tjera në qoftë në deshifrim të kësaj. Komunikim për mes videove? Po, komunikim për mes videove, për faktin se na jetojmë ku në homo vidinësit, na fmitë tonë ma përpara mësun me po video se me ledzu, edhe impakti atyre videove është shumë më i madh se sa një teksti. Fatkeqësisht është kështu, po kështu është. Zotë Smakiqi, pra e keni parë video me siguri, pra